është një mënyrë. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha prezantoi këtë të hënë një seri masash për të simuluar zhvillimin ekonomik si dhe investimet në vend. Në fjalën e tij përpara gazetarëve, Berisha deklaroi se do të krijohen 4 zona të lira ekonomike në qarqet më të mëdha të Shqipërisë, të cilat do të funksionojnë sipas standardeve më të larta. Berisha theksoi se në këto zona nuk do të mund të investojnë kompani me konto offshore për të parandaluar fluksin e parave të vjedhura nga ministrat dhe qeveritarët. Është një mënyrë e suksesshme për të luftuar pabarazinë e madhe gjinore që ekziston në rrafshin ekonomik midis burrave dhe grave. Kjo është e domosdoshme gjithashtu në mënyrë që gratë, vajzat të mund të shpalosin në kushte normale talentin, aftësitë e tyre në fushën e biznesit. Do krijohen 4 zona të lira ekonomike në qarqet e mëdha të vendit në standardet më të mira, në të cilat nuk do mund të investojnë kompanitë me konto offshore. Asgjë s'mundi se pastaj do të vërshonin miliarda para të vjedhura nga ministrat dhe qeveritarët, do ktheheshin këtu në zona industriale. Berisha gjithashtu njoftoi se qeveria do të bashkëpunojë ngushtë me biznesin për digitalizimin e të gjitha bizneseve, si dhe do të ndërmarrë një projekt të rëndësishëm për vendosjen e paneleve diellore edhe atyre fotovoltaike në të gjithë vendin.